E ne janë fakt një pjesë e madhe e shqiptarve janë fansa të skuadrës italisë, mund themi është mungesa më e madhe, por veç kësaj, si është skuadrën azzurre që në edicionin e dytë radhazi nuk është pjesë e një kompeticioni siç është botërori? Vërtet, vërtet është një mungesë shumë e madhe. Për ne shqiptarët, kombëtare e Italisë është si kombëtare e Shqipërisë, më thënë drejtën, e mbështesim më shumë se kombëtare e Shqipërisë. Është një mungesë shumë e madhe, besoj që Italia do të jetë një bukuri tjetër këtij botërori. Sigurisht që është edhe një dështim shumë i madh për të dytën e radhazin që nuk është në botëror, por sa të bëjmë. Tash më duket se po bëhet diçka më se normale.